Mediat ndërkombëtare janë ndalur të analizojnë në detaje përbërjen e kabinetit ri qeveritar të publikuar një javë më parë nga kryeministri i ardhshëm Edi Rama. Gazeta austriake Der Standard ka realizuar një profil të shkurtër për ministren e ardhshme të mbrojtjes, ekonomisten Mimi Kodheli. Në artikullin me titull Zonja e Hekurt që nuk do të jetë e tillë, prestigjozja austriake thekson se ajo është një nga shembujt se si Shqipëria dikur patriarkale po bën një hap drejt barazisë gjinore. Gazetarja shkruan se deri tani 48 vjeçari është marrë maksimumi me çështjen e buxhetit të ushtrisë, por tashmë do të drejtojë politikisht një ministri të rëndësishme të një shteti anëtar të NATO-s. Kodheli është mësuar me betejat në zonat e dominuara nga meshkujt. Në zgjedhjet e 23 qershorit, ajo garoi në Lezhë, në veri të Shqipërisë, ku ka njerëz të armatosur, papunësi të lartë dhe kriminalitet. Njerëzit atje janë të vëmendshëm kur shohin një grua për shkak se ajo përfaqëson një farë kompensimi, thot ajo Për Standard. Der Standard thekson mëtej në shkrim se shumë veta do ta shohin atë si zonjën e Hekurt, por ministria e re e mbrojtjes nuk e sheh veten si të tillë. Në rëfimin për gazetën austriake, Kodheli thekson se emërimi i saj dhe femrave të tjera në kabinet përbën një emancipim të rëndësishëm në politikën dhe jetën publike shqiptare. Në përshkrimin që i bën profilit politik të ekonomistes që u emërua ministre e mbrojtjes, Der Standard thekson se Mimi Kodheli përfshihet në radhën e atyre figurave që kanë shfaqur besnikëri të pakushtëzuar ndaj liderit të partisë Edi Rama. Kodheli gjithashtu rrëfen se ka shumë pak kohë të lirë, ndërsa cilëson si kryeveprën e saj djalin 24 vjeçar. Për Mimin, problemi më i madh në Shqipëri është se gratë kanë më shumë besim te burrat sesa te njëra-tjetra.